Nesër ose pas orës 12 bën një vit nga sulmi terrorist në Bansk. Atje sot ka qëndruar ministri i punëve të brendshme Xhelal Sfesla, por edhe zëvendës komandanti policisë së Kosovës për rajonin e Veriut Veton Elshani, si edhe zyrtar të tjerë të qeverisë së Kosovës. Banska është mbyllur për disa ditë në kuadër të aktiviteteve që mund të ketë për këtë në vjetor të këti sulmi terrorist. Si është situata sot në veri, ngritja këta akuzës ndaj Milan Radojqiqit dhe 44 personave të tjerë, por edhe detajet të tjera do të diskutojmë në studio, para se normalisht të ndjekim një material nga tereni, pikrish nga Banska në prak të një vjetorit. Dhe për të tem do të flasim me Gjevdes Makicin, avokat Gjevdes Makicin, mirë se erdhe. Mirë se gjithë. Gjithashtu edhe me një njohësin e çështjeve të sigurisë, zotin Arben Dashevci, i cili vjen nga Mitrovica, zotin Dashevci, mishtajla. Mirë të gjitha. Me që vinin nga atje, si është situata sët, si frimën realisht veri i Kosovës në këtë një vjetor, ose në praktin një vjetorit të sulmit terrorist në Bansk? Po, tash kur kanë kaluar më në gati një vit, për edhe pak orë nga i sulm që e lëndoj kushtetutën në Republikës Kosovës, e lëndoj rëndë siguri nacionale të Republikës Kosovës, në aspektin e sigurisë e kemi një pasqyrë tjetër, një pasqyrë reale, duke pas parasysh instancat e sigurisë me zveti, që reagusi i parë për policia Republikës Kosovës, me reagusin e dytë ose tretë, kanë bashkëvepru dhe kanë bashkëpunu në atë mënyrë që të arrihet kjo qetësi e brendshme, po e ceku e brendshme, që po mbretron në Republikën e Kosovës, duke pas parasysh që ka qenë sulmi më i madh që i ka ndodhur Republikës Kosovës pas luftës, dhe mësimi që është marrë nga Banska, ose provimi që është kaluar nga policia Republikës Kosovës me profesionalizmin e saj, duke pas parasysh që aty u sulmua më së pari policia Kosovës, u vrarë shteri jonë që sot është heroj i Republikës Kosovës, aty praktikisht policia pat dy probleme, se edhe në atë kult fetar pat terrorist, që që kemë po ata u këthyën nga erdhen, por definitivisht ata janë humësit, definitivisht se instancat e sigurisë Republikës Kosovës janë fituesit, dhe si pas mendimit tim, dhe gjithmonë në aspektin e sigurisë, nuk ka mundësi më të përsëritet kapaciteti i Banskës Republikën e Kosovës, duke pas parasysh vigilencën, teknikën, dhe gjitha që ka i takojnë aspektit sigurisë. Veç, qeveria përdo që ka rrezik? Në aspektin e jashtëm, sepse gjithë e dim që ka është aspekti jashtëm dhe që ka është aspekti i brendshëm. Po, që mund zinohen nga jashtë, ju nga brenda. Në aspektin e jashtëm ne ndodhemi... Por edhe nga brenda po vazhdojnë kështu disa sporadiket? Janë disa copëza që kanë betur gjithmonë, sepse nëzisit dhe shtytësit të ke fundit i ndëruar në em, janë jashtë grillave të burgut, përsa është krye kriminali në liri, ne nuk kemi lojka, ne dim që Republika e Kosovës është sfidë nga ai dhe nga ata që janë takuzuar nga Republika e Kosovës. Në aspektin e jashtëm të ashtrojët pytja po, është situatë e brishë, dhe më thonë, është të gjendja e portokalt me mundësi të ashtë të ndim tensionimi. Mirë po njeri ju duhet edhe me i paracit faktet, sepse në ke drejtori agjensisë të inteligencës këtu, dhe në aspektin e sigurisë, unë mendoj që është datë historike, gjithmonë në aspektin e sigurisë, sepse veprimet e ti janë shumë qarta, do me thënë se po ndo një debat diplomatik ose politik. Dhe këto janë fakte pa tjetërsueshme, sepse po monitorohen gjanat dhe nuk kam po në aspekt siguri e vigilencë matë madhe të ashtrojet pytë janë përgjigjën e juaj, a do të ketë Serbia edhe njëherë atë guxim të marrë atë veprim në Republikën e Kosovës më, unë mendoj që ju, duke i pasë edhe parasysh edhe problemet e sajat brendshme që i ka atje, ai presidenti asaj republike që si pas mendimit tim ai dhe establishmenti ti politik atje ka organizu. Ai sot ka probleme të veta, sot e ka mbledha shtabin e krizës duke pas parasysh që qytetarët atje në aspektin e brendshëm nuk janë të kënaqur me të, litiumi dhe fushat e saj, do me thonën ai e ka një problem, tenton të zhvendos vëmendjen, po të shtrojët pytja sa do të ketë sukses dhe sa na kam suar neve Banska nga ai shtetë që na sulmoj, që na vrau, uniformën e policisë Kosovës, dhe kur do të kishte tash ai guximin pas vizitës së shefit të CIA? Zotë Smakiçi? Faleminderit, nuk mund të pajtohem me gjitha që a thënë nga zotë Dashevci, sepse
konsideroj që gjendja në Mitrovicë nuk është as pak e mirë dhe unë shtroj problemin se çka përfitoi Kosova nga sulmi i Banjskës, ku dihet që Serbia ishte mbrapa Radojçiçit në aspektin diplomatik. Kosova nuk diti ta shfrytëzoi pra qeveria e Republikës Kosovës as për ta ndeshkuar Serbinë diplomatikisht, përkundrazi qeveria e Kosovës mori sanksione. Qeveria e Kosovës që është bërë gabime të radhës duke ndërmarrë aksionet të vazhdueshme në Evropë, duke bërë vizita për foto dhe për efekt elektorale, duke hapur edhe temën e urës. Vetëm që është deklaruar se sanksionet kanë qenë edhe para banjës. Kush ishte pra organi brenda Kosovës që është se e zbatoi më së miri kushtetutën e Kosovës është prokuria speciale, e cila me një efikasitet dhe profesionalizëm të lartë dhe me mbështetje ndërkombëtare, edhe nga shtetet e BE-s dhe laboratorët, siç thanë bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, arritën që ta ndërtojnë një akt akuzë. Tashmë në aspektin juridik kushtetues, prokuria speciale ishte ajo që e kreu punën pra, Blerim Isufaj si kryeprokuror dhe prokurori i rastit që e ngriti akt akuzën, ndërkohë që fajet për mos arrestimin e Radojçiçit, për mos dërzimin e tij dhe për sanksionet diplomatike që i mori Kosova në këtë periudhë një vjeçare kur sonte bëbohen një vite, janë defekte të mëdhaja të qeverisë së Republikës Kosovës, edhe përkundër që në akt akuzë është vërtetuar dhe e kemi ditur të gjithë që prapa Radojçiçi qëndron shteti serb dhe motivi dhe qëllimi ishte aneksimi i katër komunave dhe bashkimit të tyre me Serbinë. Pra, qeveria dështoi në aspektin politik dhe diplomatik për sulmin e Banjskës, ndërsa prokuria speciale në krye me prokurorin Blerim Isufaj ishte e suksesshme dhe ishte edhe me mbështetje ndërkombëtare dhe Bashkimi Evropian dhe partnerët tonë ndërkombëtar kanë thënë që këtë punë ja lënë drejtësisë. Po. Pra këtu ishin, si më thonë, dështimet diplomatike dhe politike të qeverisë Kurti, si kur të mështë ishte edhe akt akuza, ne do të ishim fatalisht humbës në këtë periudhë, sepse unë e konsideroj qeveri është pasiguri juridike dhe është e që integruar komuniteti me shumë serbe brenda katër komunave. Do të përgjigjem miku tim avokatit Smakiqi, vetëm se nuk deshta të përzihem në aspektin diplomatik dhe politik. U mundova vetëm ta cek aspektin e sigurisë që mos t'i kapi punët jo, politike. Jo, nuk e ka bu sulmin për baza personale, zotë jo, Kashiv. Po pajtojme ty plotësisht, do me thonë, publikisht po ta them që po pajtojme që nuk kam po punë të më të mirë se prokurorizia speciale që e ka bo, sepse ti e di edhe vetë. Po që ke qeveri e ka sulmu prokurorin, të i thonë, banja sot, banja njës, speja banë për fitim elektorale. Kur flasim ne për terrorizim, ne dim shumë mirë se sos gjatin e timet. Arben e ka pengu përveqës s'ka përfitu kur gjatë qeveria Kosovës me sulmin e Banjskës duke për të bindur bashkësin ndërkombëtare që ta ndeshkoj Serbin, në një mënyrë e ka pengu dhe ka ndërhyrë në punë të prokurorisë. Vetë Albin Kurti dhe ministrat Kurtit e kanë ndërhyrë prokurorisë speciale sepse s'po e ngrit akta, biletë madje edhe kryeparlamentare, madje kur u ngrit akta akuza dhe ishte në afatin ligjor, pra në brenda një viti, ata për përfitime elektorale thanë ma mirë vënd se kur. Kjo ishte pra një manipulim, dhe ndoshta edhe ndërhyrje në punë. Po duke pas domethënë parasysh se sa mundën me zgatë hetimet në terrorizëm që është çështje shumë specifike dhe e ndjeshme, unë mendoj që kjo është rekordi që ka mujt me bëu prokuroria dhe kjo është për çdo kompliment. Nuk e kam thënë këtu te Naimi i nderuar, por e kam thënë te të gjithë, sepse domethënë edhe analizat janë quar në FBI ose gjithka kush i ka pasur laboratorët e sofistikuara. Po kena me kuptu publiki kush e shfrytëzoi Banjskën për të mirë të Kosovës dhe kush e shfrytëzoi për të keq të Kosovës. Pra qeveria dështoi, nuk e shfrytëzoi, edhe pse Serbia sulmoi përmes Radojçiçit, ndërkohë që prokuroria ishte që e mbrojti kushtetutën, rendin dhe ligjin, dhe sot i kemi 3 të arrestuar dhe presin gjykimin ndoshta edhe në mungesë, edhe 43 pjesëtarë të bandës së Radojçiçit, dhe unë e konsideroj që në qoftë se dim të veprojmë si shtet, ata herdo kur dhe o të ta arrestuar, nëse edhe antarësohet me në Interpol ndo njëherë, ata kur nuk do t'i intervjuar. Por nevojit e ta trysnije madhe nga diplomacia dhe politika e jonë. Po qëfar trysnije, Arben, ku ke qeveri nuk komunikon as me bashkësi ndërkombëtare, as me Shqiprin, as një raport nuk e kanë me bashkësi ndërkombëtare, janë t'izoluar totalisht. E vetë mja Zhvjosa Osmani që për mund merë pjesë në disa takimit e cilat janë kogjat e nivellit serios, dërsko që kryeministit dhe ministra Gërvala po takohen me elektoratat, ja po kërkojnë vota në diasporë. Sepse e kanë qliru ujmonin, të ula dhe të ashtë i përshkujnë. Po veç, shpresoj që po pajtohesh në aspekt sigurie me mu, shpresoj që instancat e sigurisë e kam prunë një gjendje ma relaksuse në aspektin e brendshëm për qytetarët e Republikës Kosovës. Nuk pajtohem.
Nuk pajtohem sepse ju e keni edhe komunikatat e këfore, zoti Dashevci, e keni edhe reagimet e bashkisë ndërkombëtare në vazhdimësi që tensionet në veri janë të mëdha, është krizë për të fillu një konflikt i ri në Ballkan dhe aksionet e qeverisë Republikës së Kosovës janë shkaktar. Prandaj, unë nuk e konsideroj që gjendja në veri është e sigurt dhe siguria është e lartë për kundrazi, e konsideroj si të bisht bile me... Në një vjeturën e Banskës mund të ketë, me qenë se Radojqi që është në diri, mund të ketë edhe një, si me thonë, kundër sulm apo sulm të rinë, nësë që ajtë të përvjeturët, ju keni po dhe plakatat që i kanë vendosa, banerat, që ishin ata? Se ne jemi të gjithë Radojqi, se ne jemi vëllëzër të Banskës, e tjera, tjera. Pra ndaj, siguria në veri nuk është integrimi komunitetit serbë, nuk është i integruar dhe atje po, si që kemi po, vetëm policia Kosovës është në mos me shtuar edhe atë me vrejtje të bashkësisë ndërkombëtare shtuar këtu edhe temin e ulësimit. Nëse tash në politik, aspektin politik dhe diplomatik, a dështu siguria prapë bresht, pra i bje që Kosova, si pas ma kishit, nuk e ka shfrizuar si gjithuat këtë sulm terrorist për ta ndryshuar pozicionin e saj, edhe ashtu të vështim. Po, pa dyshim se duhet shfrizuhet rasti i Banskës për gjitha institucionet tonat në aspektin politik edhe diplomatik, aty nuk ka asë një dilem, duhet shtohet presioni, sepse... Por që duhet të dhjetë. I dërëzën të shifëci, arritja e ushtarëve në vazhdimësi të këfuhet, sepse Albin Kurti edhe shitet sovranist edhe kërkon ushtarë shtesë të këfuhet. Para 3-4 ditë kanë orë 300 ushtarë nga Britania Bashkuar. Këta e në përkëshëm, kanë orë për ushtrime, kanë stërvitje. Ngritja numërit të këfurit në veri dhe në Kosovë nuk nënkupton sigurima shumë, nënkupton rrezik për destabilitet. Po alarmi për siguri... A e kuptojnë kështu apo jo, se unë nuk jam profesionist i sigurisë. Jo, pa dyshim se po, a kjo viti 2024 është viti sfidave për këtë Evropën. Dhe Kosova po ingrit kapacitetet, ose këfori po ingrit kapacitetet për me sigurit e qëtëtarë të Republikës Kosovës, ashtu që shpinë Estonia. Ta kishëm një qeveri normale, cila nuk banë aksione për efekte elektorale në veri, ndoshta do të ishte gjendja me e mire sigurisë, dhe si kur te integruaj komuniteti serbë në institucionet e Kosovës, pra të mashin zhjithet lokale, të këthishin gjyqtarë, prokurorët, policia, administrata e komunitetit serbë, edhe ata ta njenin formalisht, juridikisht, shtetin e Kosovës, do të kishim me pak sfida, zotit të shqipë. Po, pa dyshim, po, disa gjana që i kanë pranua, une nuk muna me thonë që nuk janë t'integrun. I kanë regjistru automjetet e tëre, i kanë regjistru targat, po paguhet energjia ashtu si që po paguhet, por është në fillim. Nuk e ke asë një incident vetëmin etnik. A e keni një shpjegim për targat? Po, krejtë këtë elaborim që po e jepi, i nderuar gjevdet, po e jepi vetëm në aspektin e brendshëm dhe qytetar, ashtu që shpo e shot që e kam aty po veproj dhe aty po jetoj, dhe po e shot që nuk ka incident etnik, po e shot që një relaksim qytetar, po flasë, për qytetarët. A e diqa, ka pas një shpjegim për këtë targat, ta ma shumë i kanë shku, i kanë regjistru në Nishe, Kragujevce, dhe më pak, shumë më pak e, ose shumë në numëri vogër është i registrumë në kësë. Dhe nëse ti tash, mu kur po mbjen me i pyt, ose me u taku, praktikisht ti kur po e bon mua, do me thonë, bisedën e parë me ta, ata pas kanë vujtën shumë prej Radojqiqave atje. Ata pas kanë pasur një problem të madhë me ta vetë. Për atë arsye ti tash nuk e ke asë një incident vetë minetnik. Dhe une po menoj që në aspektin e qëtëtar kjo është mirë. Kurse gjithmonë komi me diplomacisë dhe politikës, sepse sa ma shumë po mundona me u kursye, mos me pregë politikën asë se nuk jem analist politikë, por vetëm po du me të regu edhe që qytet i qatifar qytetim me asë shumë probleme që ajë relaksimi nërmjet qytetarve, po dalimet një dhe feje ose nacionaliteti është kahetohet. Unë po sho targat Republikës Kosovës, unë po sho atje që po e thojnë që obligative që në ka për mua me pagu rrymën elektrike. Kjo e gjitha është për të përshëndetur dhe ato që ka po e sho unë tash e 11 muaj e 28 dit që jam prononcuar po thuaj se çdo dit, nuk kom pa që ka pas ndonjë mos koordinim mes instancave të sigurisë mes veti, reagusit parë, dytë edhe tretë. Deklarate e fundit e këforit që e ka bërë Republikën e Kosovës, ka thënë që ne kemi koordinim si me reagusin e të parë, dytë dhe të dytë, por jemi këtu për paqen e të gjithëve. Mos pajtim nur të ura ibre që është ja këforit të tjera, nuk është që ka që të shkoordinim që po e potencial. Mos kështë pasur, mos pajtim, ne nuk e kishëm pasën këtu edhe vizitën e drejtorit cijatë në Republikën e Kosovës. Po vizitë
drejturit e CIA-s. Unë e kuptoj pa siguri, sepse drejturi i CIA-s ka shku vetëm në vendet ku ka pas krizë të mëdha, për shembull në Liban, në Izrael, në Ukrainë. Prandaj vizitën unë ndryshe e shoh, sepse ju jeni ekspert, unë e shoh nga këndi tjetër që kur ka shumë krizë vjen ai dhe me siguri jap sugjerime se si duhet të ruhet siguria në rajon. Prandaj vizitën e drejturit e CIA-s nuk e kam pa në optikën e sigurisë, por në optikën e pasigurisë. Prandaj dhe nuk qëndrojnë edhe konstatimet e tuaja janë kundërshtim me veprimet e KFUR-it në urën e Ibrit ku ata në farmëri po janë opozit apo kundërshtar apo rival të policisë së Kosovës. Do të rikthehemi normalisht, po do të ndjekim një material të përgatitur nga gazetari Naim Kurezi për gjendjen sot në Banjsk në prag pra të një vjetore të sulmit terrorist. Atje në Banjsk ka qëndruar sot ministri i punëve të brendshme Gjelal Sfesla së bashku edhe me zëvendësdrejtorin e policisë së Kosovës për rajonin e Veriu, zoti Vetëlçani. Ndjekim materialin, kthehemi më pastaj me diskutim në studio. Rëmjën e 24 shtatorit të vitit të kaluar, kjo urë ku gjindem tani unë, ka qenë e bllokuar me disa kamion, ku edhe u vra rreshtëri policisë së Kosovës afrim Bunjaku. Vendi i cili gjendet prapa meje u bë streh për Milan Radojičin së bashku me shokët e tij më 24 shtator 2023. Një vit pas sulmit këtu në Banjsk, ende kanë mbetur shenja të plumbit i cili ka dëpërtuar për te gjame. Policia Kosovës më ka njoftu në momentet e para që ka ndodhë një sulm terrorist, me që rast edhe mi pas një zyrtar të vrarë dhe një të plagosur. Pas kësaj, pa tjetër që në vazhdimësi kemi përcjell situatën deri në momentin kur i gjithë konflikti armatosur mes policisë dhe grupit terrorist ka përfundu sukseshëm. Gjithmonë në bazë të ligjit ekzistojnë mundësit që dikush të gjykohet në mungesë dhe pastaj varësisht prej vendimit të gjykatës, rastit dhe të procedohet më tutje edhe në kërkim të tyre a kudo në çdo skaj të botës. Situata është e qetë, është stabile, besoj se do të vazhdojmë të punojmë edhe më shumë në mënyrë që Kosova të ecë përpara pavarësisht sfidave edhe kundërshtarëve që i ka. Situata sigurisë në veri të vendit është e qetë, është delikate për sërinë vazhdojnë të mbetë delikate së që dy vite e kënej zhvillimit ndryshme që ka ndonë, po ne jemi këtu në numër të mjaftushën policëve dhe të ofrojmë, jemi në gjendje të ofrojmë siguri. Si dhe qoftë, duke majtë menë që ne jemi këtu për me ofru shërbime, dhe gjithë kosë ofrojmë shërbime për qytetarët e veri të vendit. Se përket tani më në një vjetor në Banskës, mund të konstatojmë që nuk do ketë asë një incident që mund të cenojë rëndë sigurim publika apo atë nacionale. Policia Kosovës ka ndërmohë gjitha masat relevante duke shtuar aktivitetin e soj, pa madje duke kryuar një infrastrukturë për sjellëse për gjatë këti viti që kime lëmë pas. Mund të konstatojmë që tani më lufta në mes Kosovës dhe Serbisë do të jetë luftë politike dhe asesi nuk do të ketë asë një impact të drejt për drejt në sigurin dhe destabilitetin e rajonit të Ballkanit për një morë respektivisht Kosovës. Në pjesën e poshtme të cilën ka qëndruar Milan Radojičiqi me shokët e tij, ka qenë edhe kjo pjesë këtu ku ka pasur disa terroristë serb,
Ku më pas kur filloi sulmi nga policia e Kosovës, ata bashkë me Milan Radojçiçin filluan dhe vrapuan nga kjo pjesë për të ikur direkt në Serbi. Frika për të mos rënë në duart e policisë së Kosovës, Milan Radojçiçi së bashku me shokët e tij përdorën këtë korridor dhe këtë mal për t'u larguar në drejtim të Serbisë. Ministri Sveslan Veri, gazetarën Veri, pra një levizje e lirë në pjesën veriore të vendit, zotë Smakiqi, që po thonë që nuk është që ka ndryshuar shumë situata. Po... A ju demantojnë këto realisht që thunë në këtë material, ose kjo vizita shpeshte e Sveslës dhe zyrtarëve të tjerë qeverisë? Unë nga aspekti juridik dhe kushtetues nuk e shoh ushtrim sovranitetin vizitën e një ministri në veri, sepse kjo nuk duhet as fort të diskutohet. Ka dhe simbolike në sovranitet. Jo, kjo është një manipulim e zyrtarëve të shtetit, një manipulim me opinionin publik dhe me efekte elektorale se vizita e Sveslës në Banjska nuk nënkupton sovranitet për Kosovën. Përkundrazi, policia shtuar dhe aksionet policore dhe dezintegrimi në raport me dezintegrimin apo qëndegrimin e pakicës serbe për bëllë bashkësis nërkomtare një venacesin si një republikë e cila nuk respekton pakicat. Prandaj, marrën si shme do të ishte që të integrojë pakica serbe në institucionet Republikës Kosovës, të azojmë të moshin zgjedet, apo të këtheshin policia, apo të këtheshin gjyqtarë dhe prokurorët, dhe fare nuk kena nevoj për vizita që ka kërku fotografi. Vushiqi ka kërku në këto kërkesa. Ja, ka kërku dhe bashkësia ndërkomtare dhe ashtë e kje dhe me kushtetut. Pra ta është detyrim kushtetuzi të grimi pakicë e serbe. Sepse Kosova është e qytetarëve të Kosovës. Nuk është Kosova shtet etnik i shqiptarëve. Por është shtet multietnik. Pra ndaj multietnicitetin e 4 komunat veriore nuk është në mosën e dur dhe bashkësia ndërkomtare. Dhe shtetë bashkuarët Amerikës dhe bashkimi Europian e janë duke e pa Kosovën, dhe që, jo Kosovën, qeverinë e Kosovës, si një shtet i cili ka deviju nga kushtetuta vetë. Pra ndaj, kjo vizita është me efekte elektorale dhe nuk ka asë një për mu, asë një përmbajtje të sovranitetit. Përmbajtje e sovranitetit në nënkupton kur nuk ka nevoj për forcat të shtuarat policisë dhe kemi integrimin e pakicës serbe në Kosovë. Zotë Dashitse, unë mendoj që në Republikën e Kosovës, sipas asaj dhe fakteve që qëndrojnë, kur më Serbia nuk do të mund ta sulmoj Republikën e Kosovës me kapacitetet që i ka sulmuar në vitin 2023 Banjskës. Pra, kur më Republikën e Kosovës, ne nuk kemi lajthitur, e dim që ekzistojnë copza, e dim që kryekriminali është jashtë. Po, armatet hyri dika, pra, hyri. Po, definitivisht se gjithmonë do gjinde në një rrugë duke pas së parasysh ai që jeton atje i din relefin e asaj pjese atje, mirë po edhe vigjilenca ose kapacitetet e shtuara të policisë Kosovës të reagusi 2 dhe 3 më qojnë në atë përfundim që unë dhe si pas mendimit tim gjithmonë dhe shpresoj që s'po gavoj, nuk ka me u përsërit mu bajnë s'ka Republikën e Kosovës asnjëherë. Edhe pavarësisht shtyre paralajmërimeve ose deklarimeve, kërcënimeve të vëshqishit. Edhe pavarësisht të paralajmërimeve dhe kërcënimeve, duke u bazuar gjithmonë në faktin e zonjës Alicia Kinz, deklaratës e saj, duke u bazuar gjithmonë në vizitën e drejtorit të CIA-s, kur ai tregoi për kushtim të madh sepse se na qëndroi këtu 2 ditë, kurse në Republikën Srpska qëndroi 4 orë dhe të nesër në ndulthë do të ktha, unë nuk kam thënë që komo do për Republika Srpskës, qëndroi në Serbi, kurse te ne erdh ti shoj institucionet e veta që vet i ka kërku. Dhe deklarata e tretë ose e fundit është e ambasadorit amerikan që mua më qetësoi si njeri kur tha se vullneti ynë për me imbrojt gjithë qytetarët e Republikës Kosovës është i hekur. Gjitha këto fakte,
por edhe kapaciteti plus policis, por edhe traguesit të tretë me patrullimet e saja në teren, në kufi, ku i bjen her pas here forcat e saj që i ka të vetat rezerva dhe janë punët ty në operacionale. Gjithmonë këto mbien në atë qetësi si pjestari, si qytetari që ati qyteti. Pra, së dhe në Tere Agusi 3, që përna mbronë këfori dhe ashtetë përshvejt e Amerikës. A i vepronë si mas... A i vepronë... Që topi bazon, siguri që Serbia s'ko me na sulmu kur, për e bëzë Tere Agusi 3. Vetëm e thash, i ndëruam avokat, a du ta ketë më guximin Serbia në sulmoj me kapacitetet Banjskës dhe unë po themi jo. Nuk është Serbia që i tutët Kosovës, Serbia e ka për balë natën këtu. Pa dyshim. Prandaj, qeveria jonë, policia jonë, është Tere Agusi parë, duhet pra tjetë në koordinim, e pyetja shtruhet në debat edhe për qytetarët e Kosovës, a është në koordinim kjo qeveri me Bashkinë Ndërkombëtare? Përgjigja është jo. A ka raporte normale që shi ka pas me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Përgjigja është jo. A ka raporte normale me Shtetet me Bashkimin Evropian që na ka dhënë sanksione për shkak të këtyre tensioneve në veri? Përgjigja është jo. Prandaj, kurse instanca e sigurisë, sovereniteti jon faktik dhe juridik është i garantuar nga partnerët për të cilët kjo qeveri nuk ka raporte normale, nuk ka aleanca ose raporte që i kemi pas miqësore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të lëndume dhe përrjedhoi. Aksionet në veri janë për efekte elektorale, prandaj Serbia nuk do ta sulmoj ushtarakisht Kosovën për shkak të aleatëve tonë, ndërsa sa i përket që zgudzon, ato s'kisha mujt me thonë, sepse është një shtet agresiv, dhe është një shtet i cili që 100 vite ka robru popullin e Kosovës, por mençuria e viteve 99 bra, patësore dhe UÇK-s, si aleat e natës e ka bau që të vijë Rambujeja dhe shpallja pavarësisë. Prandaj, ky mos koordinim dhe ky prishje raporteve të Kosovës me aleat ka bau që Kosova pas 4 viteve qeveri nuk e ka asnjë njohje dhe është në sanksione ndërkohë që akuzohet për shkeljet e të drejtave të pakicës serbe në veri që nuk ish dosht me mendoj kjo që ka ndodhur. Në strategjinë e Kosovës për siguri, miratuar më 19 tetor vitit 2023. Dhe është që është në fuqi ende me ca komnjori deri sot. Shkruan qartë se të gjitha veprimet dhe bashkëpunimet miren me aleatët tonë të përjetëshëm. Ozo si të dashirëci, po, a ka tha ambasadore pi instrumentalizon policinë? Që kjo ambasadori që ka boti shumë të sigurt, vetëm e kom në aspektin e sigurisë. Që kjo instrumentalizon policinë dhe po i përdor në aspektin e vetëm në aspektin e sigurisë si nderuar ju domeni politik. A quhet koordinim çka? Po koordinimi mes instancave të sigurisë, a ka qenë, a nuk ka qenë? A e din që shë kuptojë në këtë punën që ka thonë ambasadori instrumentalizim, e nën kuptoj që drejturi policisë Kosovës, për aksionet që i ka bënë në urdhat të kësaj qeverie, nuk e ka njoftuar Agusin e tretë. Dhe kjo ka qenë në mbylljen e disa struktura paralele dhe ka qenë në disa aksione tjera përfshirë edhe te ura. Prandaj çaja strategjia që po përmendi është duke u shkel nga kjo qeveri. Po, kreç ka po duam të thon unë i nderuam avokat. Kreç ka po duam të thon është me u koncentru vetëm unë që ato që din aspektin e sigurisë dhe me mbetën çaty. Domenin politik dhe diplomatik jem ka e shohum. Po nuk është ai domeni jam ku unë mund me fol, domenin por e sigurisë më pastaj e përcakton shumë më pastaj domenin politik dhe kriminale, diplomatike nacionale, këto lidhen me politikën sepse punojnë për politikë bërë. Po, aspekti politik e diplomatik e determinon shumë edhe gjendjen e sigurisë, aspektin e sigurisë në një shtet. Ajo kur ngrihet aspekti i sigurisë bien veprime diplomatike sepse e dina definicioni luftës që është dështimi i mjeteve diplomatike dhe politike në kuptot përdorimi i mjeteve tjera që janë jo diplomatike vetëm dojsha me shpjegu kapacitetin e tri reaguesve dhe nuk dojsha me u keq kuptu edhe me u involvu në diçka në politike ose diplomatike që unë mos me u keq kuptu të kolega jam i nderuar të ti por edhe të qytetarët e Republikës Kosovë sepse as me këtë politik dhe me as me atë politikën tjetër po vetëm me shtetin dhe instancat e sigurisë që me të vërtet si pas mendimit tim me kanë jap një provim të hatashëm deri më sot dhe fakti i patjetërsushëm është kur ti në një kult
fetar nuk e ke as edhe të vetmin plum të shkrepur nga Republika e Kosovës, duke pas parasysh që brenda ke pas terrorist dhe pelegrin, dhe policia e Kosovës i ka pas dy probleme, e ka jep provimin e vet final për profesionalizëm, dhe këtë besojnë që nuk ka me mujtë ta nuhaj askush, e përse aja asoj politikës, këtë profesionalizëm të mbetit të jep atë maksimumin e vet. Këtë profesionalizëm të Banskës, tash një vjet, e ka keq përdur kjo qeveri, pra deri në pikën kur ambasadori thot i ke instrumentalizu për qëllimin. Po e kam dëgju. Po e kam dëgju, Nuk i ku asoj që ka e kam dëgju. Qytetar duhet me kuptu që të profesionalizëm dhe ndërtimi institucionet të unatë sigurisë është bo me ndimin e Shtetë Bashkuarët Amerikës dhe me Shtetë e Bashkimit Europian, e të cilat sot po të thujnë i ke instrumentalizu. A ka dam ma e madhë që ju ka shkaktu sigurisë të Rëmbikës Kosovës? Nga qeveria, sepse këtu jina mi u kalcu qytetarve, më pëlqeve shumë që ta të gjithë strategia e sigurisë më bështetet pra në koordinim me aleatet, e të cilja nuk pëndodhë. Fatë këtë sështë. Por një instancat sigurisë, shpresoj gjithë që dush me pajtu që qëto tri instancat sigurisë nuk kam pasën mos koordinim me zveti, bre? Janë koordinue. Se tha ambasadori. Jo, veç domenin se sigurisë e kom. Nuk e pata për qeverinë, për këta shtatë me zveti që punojnë punën operacionale. A e dinarmen se është fjolla instrumentalizim politikë dhe diplomaci? Po, për një fjollë që shumë me zore, shkru në ambasadori Amerikanë dhe Republikanët. I bije që policia jonë ka vepru, jonë koordinim me këforën e me reagusin e dytë që është e uleksi, por konsideroj që ka përnu në mirë tinzare. Po, ama mum që të sonë shumë, vetësa me përfundu, mum që të sonë te për shumë deklarate ambasadorit ove njerë pardje kur tha se jemi këtu me vullnet hekur për timbrojt të gjithë qëtarë të Republikës Kosovës. Do me thonën... Aja është një selon për Serbi. Ajo mbetet sublime për mu e për ty e për gjithë. E tash mu që nga mu lasdru me bo vizita në për qa ka lyb ministri sveqla sot në Bajska, hajt pyjtja shtu, taj pelegrin sësht. Asë nuk ka katoliku, nuk dije dhe që kone e besim vetore. Ashtë simbolika një vetore, sulmi të rërës, është shumë rësishë. Ashtë simbolika... Mune me ne që aja kontribuar në destabilitetin e vetë katër komuna vizita. Po shkën teritor të Republikës Kosovës? Po shkën, por ju... Por negativesh kur shkën teritor të Republikës... Po negativesh, a e dim pse ndiko, a e dim pse... A e shë minister dhe i serve? A e dim pse... Po ashtë edhe minister i serve? A e dim pse, a e dim pse, sepse ministri, ambasadori Amerikan për takuhet ma shpesh me listën serbe, që për shqitet si viktim e sveqles, se sa me sveqlen. Kur është taku sveqle me ambasadori? Ambasadori ko takimet me gjithë lider të partijet politike. Që zdi so takime janë me listën serbe. Ambasadorët i kanë takime të regla me përfazus partijet politike. Bashkësia dhe të listës serbe dhe të komuniteteve tjera. Bashkësia ndërkomtore. Po e takojnë listën serbe sepse ata i ka shëndru kje qeveri në një levizje patësure, në një parti politike, në një komunitet viktime që nuk janë. Po i ka bo që kje qeveri. Qysh i ka bo? Tu i bo që të vizita për fotografi. Herë në iman, herë në bajtska. Me konsideru si provokim vizitën i ministrin në teritorin Republikës, dhe të është nuk... Po i bajt provokim. Thash nuk ka shtrire sovranitetit që kje vizit që ka shku sot. Po nënkuptan në është pjesë e simbolikës e sovranitetit. Po ajo këmë e thamë, dhe me hamburgera. O, të shku me unë me hamburgera, të bo fotografi. Apo jo, zotri. Po definitivisht se në kam dohë vërë një sulm e imam këtë republikë. Në kam dohë me të vërtet një sulm që ka shkaktu shumë shqetësime dhe pasigurin të rbalkonin. E dhe që ka shvizu qeveria, ka morë sankcionin nga BE-ja. Në vend që të merë sankcionin Serbia. Unë nuk e di... Ja, që përshëta i në ndërru... Po, definitivisht, ama unë, definitivisht nuk e di në do një sulm ma i madh që u ka bërë Republikës Kosovës se një me 24 shtator 2023. Unë nuk e di... Pas pavarësis, nuk ko, para pavarësis po. Para pavarësis, unë kam qenë edhe në rarë punë, kur janë kohë dy portat, i mbajnë me ndë, ka shka këtu traumat e une personalisht, sepse kam punu, i kam po, dhe me thonë, 6-17 vite kam qenë uniform një stanca ndërkomtore që në Kosovë. Suksesin e sulmit Banskës nuk e konsideraj sukses qeverisë, e konsideraj sukses të policisë, të kejforët, të ulekse, e une qka thash dhe të inteligencës tunë. E une a thash ashto? Po, jena të vërtu. Po, veç, a thash ase thash? A thash instancat e sigurisë që ta për muhe... Po, qëtetarë dhe ma thjesht dhe të mi kuptu. Po. Që qeveria nuk ka pos në sukses në Banska. Qeveria kish pos sukses në qufë se kish frydzu Banskën që të ndëshkuet Serbia, të izoluet Serbia dhe të t'i vendosin sankcione Serbisë. Pra e ka ndodhe e kundra, zotri Dashevci. Falemderit shumë, zotri Smakiqi, që ishë mësafe në rapat. Falemderit shumë, zotri Dashevci.